Përshëndetje mirëseri së bashku, vëmë transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me mësirën e fleshtë informativ të orës 10, ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj ndodhet në SPAK që prej orës 9. Beqaj ndryshe nga herët e tjera sot është paraqitur me avokatin. Ai do të vjoj dëshmimin për çështjen e sterilizimit, ku ka masën e detyrimit për të paraqitur, është nën hetim edhe për fondet e huaja. Kryeministri Edi Rama mbledh sot në Lezhë ministrat, zëvendës ministra, drejtuesit politik, krerët e komisioneve parlamentare, si dhe disa drejtues të institucioneve shtetërore. Në tryezë janë prioritetet e 2024-s, problematikat në parti dhe kuvend. Për ekzekutimin e gëzim sinomatit në Vlorë, shëlluar nga sedilje pas me BMW së gjetur të diegur, dyshohet se një vrasës me pages kreu këtë ngjarje, ndërsa në mjedu gjendë një blok betoni për të mbështetur snajperin. E Report Televizion ka siguruar videon e rënd që dëshmon dhunën e Xhamal Lokës ndaj bashkëshortes së tij Bedrie, e cila më pas vrau veten. Në pamje duket se djali futet mes prindërve kur burri e kërcënon Xhamal Loka, është lënë në burg nga gjykata. Një 83-vjeçar në Shkodër, Fasli Hyka, është bezdisur nga zhurma lokale të poshtë pallatit dhe pasi ka debatuar, ka marrë çiftën e ka qelluar në drejtim të disa të rinjve. Fatmirësisht plumbat ran mbi mjetet e parkuara, policia arreston pas disa orësh të moshuarin. Në Shqipëri, gjatë vitit 2023, kanë ardhur 10.1 milion turist. Kryeministri Rama, mëngjesin sot publikon këtë rezultat, ku thotë se janë thyer pritshmërit pasi kjo shifër ishte parashikuar për në vitin 2030. Shëndar nga jeta, legjenda e futbollit botëror dhe gjerman Franz Beckenbauer në moshën 78 vjeçare, i mbiquajturi Der Kaiser ose Perandori, Beckenbauer është shpallur kampion bote si futbollist dhe si trajner.